Me tre prill kanë hyrë në fuqi rregullat e reja të komunikacionit, që parashihen masa më të ashpra për shkelcit e rregullave. Mosvënia e rripit të sigurisë, mbajtja në prerë e personit tjetër gjatë vuzitjes, dhe kalimi në vit të plot, përdorimi celularit gjatë vuzitjes dhe garat me vetura janë disa nga rregullat e reja e që gjobat për to janë rritur. Për mosvënien e rripit të sigurisë, gjoba do të jetë 150 euro, ndërsa me ligjin e vjetër kishte qenë vetëm 40 euro. Për përdorimin e telefonit gjatë vuzitjes, shoferi do të gjobitet me 100 euro, gjobë dhe do të shqiptohet një pikë negative. Nëse veprimi përsëritet për herën e dytë nga sit të veturës, do të shqiptohet gjoba me shumën prej 200 euro dhe do të shqiptohen 2 pikë negative dhe do të ndalohet ngasja për 3 muaj. Kurse nëse për më shumë se 2 herë vuzitësi e përdor telefonin, do të dënohet me gjobë prej 500 euro dhe do të shqiptohen 3 pikë negative dhe të njëjtit do të ndalohet ngasja veturës në kozgjatje për 6 muaj. Nëse me ligjin e vjetër përdorimi i telefonit gjatë vuzitjes kishte qenë 40 euro. Edhe për komsorit parashë ligji i ri dënimi më të ashpra. Me 50 euro do të dënohen qytetarët të cilët në vend kalimet për komsor përdorin telefonin, apo dëgjuesit me të cilët mund të mbasin koncentrimin. Këtë veprim të komsorit, ligji i vjetër e kishte konsideruar si kundërvajtje dhe ishte dënuar me shumën prej 40 euro. Te kalimi shpejtësisë mbi 100 km në orë, më shumë se shpejtësia e lejuar do të dënohet me 500 euro gjobë dhe do të shqiptohen 5 pikë negative dhe do të ndalohet vuzitja automjetit për 6 muaj. Kurse ligji vjetër për te kalimin e shpejtësisë jashtë zonës urbane kishte paraqitur dënim prej 200 deri në 600 euro gjobë. Nëse te kalimi shpejtësisë kishte qenë 50 km në orë, më shumë se shpejtësia e lejuar krahas gjobës dhe nëse është te kaluar shpejtësia ishte paraqitur shqiptimi 3 pikëve negative dhe 3 muaj do të ndalohet vuzitja automjetit. Ligji i ri parashtron edhe rregulla më strikte për këtë që bëjnë gare jashtë vendbanimit. Me 400 euro, gjobë dhe 4 pikë negative 10 muaj do t'i ndalohet vuzitja automjetit. Kurse nëse garat bëhen brenda vendbanimit, gjoba do të jetë më ashpër, 500 euro dhe shqiptimi 5 pikëve negative dhe ngasit nuk mund të vuzit për 12 muaj. Ndërsa me ligjin e vjetër, garat jashtë vendbanimit dhe brenda vendbanimit ishin dënuar me gjobë prej 100 deri në 300 euro. Ligji i ri ndalon vozësit të automjetit të mbajnë në prerë, dikë tjetër duke i përfshirë këtu edhe fëmijët. 400 euro gjobë dhe 5 pikë negative dhe te ndalimi i vuzitës për 6 muaj është gjoba e re e vendosur në këtë ligj, kurse me ligjin e vjetër nuk ishte specifikuar.